Zbog obilne kiše i nepovoljnih vremenskih uslova došlo je do obrušavanja i pada saobraćajnih znakova u blizini Imperijala u naselju Štoj. Ovo je izazvalo ozbiljno ugrožavanje bezbjednosti mještana, te apelujemo na sve da budu oprezni i prate dalje upute nadležnih službi. Mram ka fillu kjo fërtuna na ka baj fije dëm. Na ka baj dëm edhe këne pak në objekt. Kështu që të kenë pak kujdes se tash po fillojmë edhe me pastru këtu para shtëpia. Të kanë një fije kujdes makinet me s'ma ka dalë se jena të pastrua, mos kena mos bajnë në shërt tjetër.